Zoti Berisha, përse e mori këtë vendim Partia Demokratike e Kosovës? Po tani kemi arë në një pozicion kur asë bashkia ndërkombëtare, asë partnerët ndërkombëtare nuk po arrin që ta shtyjnë qeverinë tonë në veprimet të cilat do ta shëndosin situatën e veri dhe veprimet që për mendimin tim asnjëra nga ato trija që janë kërkuar në fillim start nuk janë për shëndosje, është fjala për tensionim situatës, i thonë. Nuk ka është antikurtetuese, ta zonë, nëse thuet largimi i forcat speciale nga objekte, është logjike se forcat speciale duhet të jenë në objektet e komunës. Pra mund të jenë policia e rendit, mund të jenë ato sigurisë objekte, personalitete, forcat speciale angazhohen vetëm kur duhet ta stanohet në një situatë avarie, që shkaktuar, siç ishin demonstrata të tjera. Pastaj nëse vlerësohet se ka një ambient figur, që fori ka dhe përgjegjësinë, ka mandat, atëherë pse duhet të jenë ato krijojnë presion drejt për drejt. Mas në ishte kërkesa për kryetarët të rrinë objekte alternative derisa të gjendet një solucion atë ligjor i përshtatshëm. Edhe kjo nuk përbën në shkelje antikushtetuese të madhe, sepse në Prizren, për shembull, kryetari i komunës e ka objektin e ndarë me komunën të përgjësi drejtarë të administratën. Edhe e fundit ishën të zgjedhjet lokale të jashtë zakonshme që duhet të mbahen, edhe, por gjithmonë të koordinuara me partnerët ndërkombëtarë dhe shërbatën dhe qanti, dhe që do të mërnin garancën e Beogradit që s'kishë për buqishit me intencu negativisht, dhe të serve lokalë që do t'jen pjesë të gjedhjet, dhe të mbahen një palë zgjedhjet kërë zakonshme ku do të marrin pjesë komuniteti prej 45.000 votus, pra jo me 1.000 sa u banë këto, dhe të ketë një stabilitet politik dhe do t'ishte një veprim taktik i mundshëm për kthimin e serve në institucione që është një hendikep i madh për Kosovën, jo vetëm në nivel lokal, por edhe qendror dhe qeverisës.